Jemi në Vlorë, jemi tek Eltonika. Elton. Elton, të përshëndes. Atëherë, përshëndetje Yuli. Bëhet fjalë për vaksinim masiv, Open Day ose ditët e hapura. Sa interes ka në Vlorë? Ditët e hapura nëse. Ditët e hapura është procesi vaksinimit që edhe në Vlorë duke u kryer në dy qendra, siç e kam konfirmuar, në ambientet e pallatit të sportit ku dhe unë jam aktualisht, por edhe pranë shkollës së muzikës. Normalisht nuk ka një numër të përcaktuar apo një numër të saktë rreth atyre që kanë aplikuar në Vlorë në Albania për të kryer procesin e vaksinimit, e megjithatë gjatë momenteve që kemi qenë këtu, kemi parë që kanë kryer vaksinime edhe studentet të infermerisë, të cilat janë rreth moshës 20 vjeç që kanë kryer proces vaksinimi, por edhe qytetarët e tjerë, të cilët janë në moshës rreth 30 vjeç pas aplikimit që kishin bërë në Albania. Normalisht në këto momente që flasim juli, situata është e qetë, nuk është se ka fluks personash të mbritur në ambientet e pallatit të sportit për të kryer procesin e vaksinimit. Në intervistat që kemi marrë, një prej personave që kryo procesin e vaksinimit, që ishte student infermerisë, tha se po e kryej sepse duhej bërë, ndoshta ndikuar edhe nga fakti për të lëvizur apo për të udhëtuar dhe jashtë shtetit, ndërkohë që ka patur edhe një tjetër që ka thënë që nuk e bëj, referuar edhe faktit që ndoshta sipas saj ka kaluar COVID-19. Mbetet për të parë se sa do të jetë numri në Vlorë sot edhe nesër, sepse kalkulimet do të bëhen në fund të përfundimit të Open Day, nëse mund ta quajmë kështu, me procesin e vaksinimit të lirë edhe për moshat plus 18 vjeç. E qartë, ndërkohë, llojet e vaksinave që po aplikohen në Vlorë, Elton? Sinovac është duke aplikuar aktualisht në qytetin e Vlorës, pra flasim për vaksinën kineze Sinovac për ata të cilët është Open Day. Ndërsa për ata të cilët kanë marrë dozën e parë dhe janë duke kryer dozën e dytë, pasaj janë bazë të vaksinave që kanë kryer më parë. Megjithatë, ata të cilët sot mund të kryen të proces vaksinimi në dozën e parë, janë duke vaksinuar me Sinovac. E kuptoj. Përveç vajzave që më foli që ne do t'i ndjekim, sepse ti i ke intervistuar, do t'i ndjekim pak më vonë, pjesa tjetër e të rinjve në Vlorë, kanë këtë lloj interesi, po të kemi parasysh se është edhe sezoni veror, një pjesë e tyre shërbejnë, qoftë në biznese familjare, qoftë edhe në biznese të tjera, dhe janë në kontakt me pushues, me turist. E drejt pyetja dhe në kontaktin që kam pasur edhe me shefin e epidemiologjisë në Vlorë, edhe kur e kam pyetur për personat apo për interesin që është treguar rreth vaksinimit apo moshave të reja për të vaksinuar, më ka konfirmuar një fakt që ky proces duhet saktësuar një gjë që ata që punojnë në sektorin e turizmit e kanë përfituar procesin e vaksinimit, pra e kanë kryer vaksinimin dhe mund të themi që në sektorin e turizmit ka mjaft mosha të reja, siç më ka deklaruar edhe në intervistë shefi i epidemiologjisë. Pra, referuar atyre që janë në kontakt drejt për drejt me turistët, sektori i turizmit e ka bërë më parë procesin e vaksinimit, pra i ka marrë dozat e të para apo të dytë, kryesisht të dytë i ka marrë pothuajse në pjesën më të madhe ata që punojnë në sektorin e turizmit dhe që kanë kontakte të tyre të drejtë drejt në këtë sektor apo me turistët, qoftë huaj apo vendas të cilët mbrinë në Vlorë. Mirë, Elton, kur ne themi Vlora, duhet të kemi parasysh që ata që kanë të drejtë të vaksinohen në këto ditë hapura, pra që të kenë bërë aplikimin, janë vetëm qytetarë të qarkut të Vlorës, apo mund të ketë edhe nga qytetet nga zonat e tjera përreth që mund të kenë bërë aplikimin dhe të vinë të marrin dozën e vaksinës në Vlorë. Kjo e para dhe e dyta, qendër vaksinimi e hapur apo masive, mbetet vetëm pallati i sportit apo ka dhe pika të tjera? Është pallati i sportit, po nis nga kjo e dyta, është pallati i sportit dhe pranë shkollës së muzikës në qytetin e Vlorës. Më kanë konfirmuar që ata të cilët nuk mund të vinë dot në Vlorë mund ta bëjnë nëpër qendrat shëndetësore. Pra, janë duke vënë në funksionim edhe qendrat shëndetësore. Normalisht këto dy pika të hapura, kryesisht kjo që është në ambientin e pallatit të sportit, pasi të pjesa më e madhe e qytetit, e qytetarëve të Vlorës apo atyre që duan të kthyen këtë proces vaksinimi, njohin pallatin e sportit si qendra kryesore ku kryhet procesi i vaksinimit dhe në pjesën më të madhe drejtohen pikërisht pranë kësaj qendre. Referuar atyre që nuk janë nga Vlora, por që janë nuk janë nga qyteti rreth i Vlorës, por që janë nga qarku i Vlorës, normalisht do ta kryejnë në rreth e tyre qoftë edhe pranë qendrave shëndetësore. Dieni për numrin e vaksinave që janë në dispozicion, ke? Pra është publikuar në lloj shifre? Nuk kemi një informat, e thash edhe pak më parë, duhet bërë kalkulimet më të vlaruar në fund të dy ditëve të Open Day, se sa
janë vaksinuar, apo edhe numri të vaksinave. Për momentin jemi në ditën e parë dhe në momentin e parë dhe nuk mund të flitet me shifrat sakta, për pak nësi që edhe me deklaruan mjekët këto. Por që ideja e pyetjes ishte kjo, që ka vaksina edhe, për gjithkënd që është interesuar dhe shka bërë aplikimin. Ka, nuk ka numër të kufizuar. Ka vaksina, ato janë. Ka vaksina, ato janë Sinovac. Nëse do të ketë ndërprerje, normalisht do të bëhet kërkesë për të mbritur të tjera. Gjithmonë flasim për vaksinën kineze Sinovac. E qartë. Elton, të falenderoj, por do të mbetemi në Vlorë, sepse Elton i ka folur me dy vajza të reja, cilat kanë zgjedhur të marrin dozën e vaksinës. Duhet kujtoj se këto ditë të hapura janë të vlefshme për gjithë personat mbi moshën 18 vjeç. Pra në një farë mënyrë bie ajo fasha e grup moshave me cilën është vepruar deri më tani.